Pesh investimet komunale janë përcjell me vështërsi, sidomos kur ato planifikoheshin në prona private. Por komuna e Skënderajt ka hasur në një rast ndryshe. Një banor nga fshati Çitak, nga kjo komunë, ka bërë dorëzimin e pronës së tij në pronësitë komunës për ndërtimin e rrugës publike në fshatin e tij. Kjo pronë me rreth 3 ari tokë ku gjendet rruga. Ditë më parë ishte Tahir Halim Çitakut nga komuna Skënderajt. Por 90 vjeçari nga dje bëri dorëzimin e pronës së tij te komuna me qëllim të përmbushjes së interesit publik, asfaltimit të rrugës, duke mos kërkuar madje asnjë kompensim. Dje kon komuna, kanë prit mirë, dhe sekretari, nënkretari, ton dhe kompetuese, Shuva, ja kom parë komunës, pa kom vëzimis. Këtë vendim po e mirë presin edhe banoret, ku tashmë gatishmërinë e tij po e ndjejnë edhe ata. Kë vendim më maj mirë nuk ka. Për këtë më valën të 5-16 fri, kjo është, në shti shola në shtrojnë edhe asfalt, se unë e kom shpi ma poshtë, atë jo në kom shtrojnë deri të shpi e mden, deri shpi, se këtu në kam jetë, e shola do zotë edhe kjo shtrojët. Falenderoj më të parë këto që ka fillu këtë farë asë, na kësë metë do me vazhdu edhe këtë pjesën këtëna, do me asë, për rrugëve që kemë harë, kemë të mira. Kurse nën kryetari komunës, Nuredin Lushtaku, gjatë një takimi me Tahir Çitakun, e ka falenderuar për kontributin e ti të dhenë në dobit të qytetarëve, duke shtuar se vendimi ti është shumë.